Jam shumë i lumtur t'ju prezantoj bashkëpunimin tonë më të ri. Sjellim për ju ofertat më të mira në treg, në zonën e Paskuqanit, buzë rrugës kryesore, një ndërtim i ri modern me arkitekturën më të bukur që kam parë në atë zonë. Dhe më e bukura se këtu, ndryshe nga të gjithë komplekset e tjera aty, njësitë fillojnë që nga garsoniere, deri tek 3+1-shi më luksoz. Godina është me 7 kate banimi, ka ndriçim nga të gjitha anët dhe një mini unaz për kalimin e lehtë të makinave. Me fasat me tull dekorative me kapot të brendshëm, apartamente me lartësi 2.8 metra brenda, ku secila dhomë ka balkonin e saj me xham. Pra që ju mbrojnë nga era, nga shiu, edhe nga dielli i fortë. Dhe vetratat janë të larta sa që është lartësia e apartamentit. Këtu kemi dhe mundësi pagesash me këste për ju që nuk keni mundësi likuidimi total. E rezervoni me 30% të shumës edhe pjesën tjetër e pagoni për një afat prej 2 vitesh. Ndërtimi është në fazat fillestare, konkretisht në katin 0, dhe ky është momenti më i mirë për të marrë çmimin më të mirë aty. Komentoni poshtë me fjalën Paskuqan, edhe unë do t'ju dërgoj detaje. Ky është momenti më i mirë.